Përpjekja e prindërve gjatë gjithë jetës është e fokusuar për të bërë gjithnjë më të mirën për fëmijët e vet. E kur bëhet fjalë për shëndetin, ata gjithnjë kërkojnë një mundësi për t'i mbrojtur ata sidomos nga sëmundjet që shkaktojnë shumë vuajtje dhe jo rrallë janë edhe të pashërueshme. Rruga që garanton 100% shërim sipas mjekëve janë qelizat AMP, të cilat njihen si prurje e re në shëndetësi, por mbi të gjitha, si dhuratë nga Krijuesi për një shans të dytë jetësor. Doktora Gim Jakupi nga reparti ginekologjik i Spitalit të Gostivarit njofton se ky institucion shëndetësor tashmë 20 vite ka përvojë të marrjes së qelizave AM nga kordoni apo kërthiza e foshnjave. Megjithatë ai nënvizon se çiftet bashkëshortore në vendin ton shumë pak shprehin interesim për këtë mrekulli shërimi. Në repartin ginekologjik të Spitalit të Gostivarit në nivel vjetor lindin rreth 600 bebe, ndërsa për 3 apo 4 prej tyre prindërit vendosin për ruajtjen e qelizave AM. Kjo sidomos ndodh në për familjet, ku tashmë kanë një fëmijë me probleme shëndetësore. Është numër shumë i vogël i të interesuarve për qelizat AM. S'di pse ndodh kështu, disa herë kena përmendur edhe në emisionet e më përpashme, edhe apele që bëjmë të pacientët tanë, se sa është e blefshme dhe sa është çfarë kapitali investojnë prindërit e tyre të fëmijët, akoma është numër shumë i vogël të interesuarve. Qofshin ato të cilët kanë fëmijë me pasoja defekte të lindura, të cilët kërkojnë analiza më thella dhe kërkojnë ndihmën nëpërmjet qelizave të gjakut, qofshin edhe ato që s'kanë asnjë problem, interesimi është i vogël. Zdi pse ndodhin këta sende. Në vit mund kemi 3 ose 4 pacientë. Në peshin e 38 lindje vjetë, të kesh 3-4 pacientë të cilët investojnë në qelizat AM është numër shumë i vogël. Por çka në të vërtetë janë qelizat AM, ku gjenden ato, si merren, ku ruhen dhe për çka shërbejnë? Të gjitha këto detaje i sjell doktor Jakupi, i cili gjithë këtë procedurë e rrumbullakson me fjalinë se ato janë një kapital shëndetësor për të cilin një herë investon dhe shpëton jetën e fëmijës tënd kur ati i shfaqet një problem serios shëndetësor. A njofton se qelizat AM garantojnë shërim sidomos në rast të sëmundjeve hematologjike kur paraqitet nevoja për transplante të ndryshme. Me këta qeliza nuk ka nevojë as për pritje dhe as për humbje kohe për një donator, por thjesht direkt futen këto qeliza dhe procesi përfundon pas një pasoj, duke rikthyer shëndetin në mënyrë të garantuar. Tash marrja e qelizave AM në bashkëpunim me pacientin informojmë firmat të cilët bëjnë këtë grumbullimin e qelizës AM dhe dërgimin në qendrat botnore ku ato bashkëpunojnë. Marrja bëhet sillet një set, ku ne marrim 250 ml gjak nga umbilikumi, nga kërtiza e fëmijut, dhe marrim pjesë të placentës, pjesë të kordonit umbilikal. I dërgojmë atone, ato janë hermetikisht të mbyllura në një set, dërgohen personat e firmës presin në momentin e lindjes, e marrin dhe e dërgojnë, e transportojnë në mënyrë shumë të sterile, dërgohet në qendrat ku ato kanë bashkëpunimin, qofshin në Greqi, qoftë në Gjermani, në Spanjë apo dikun tjetër, varësisht nga firma me cilën është shkruar kontrata paraprake e prindërve dhe firmës, dhe ruhen për sëmundje të ndryshme, që do të thotë sëmundjet hematologjike, qoftë një e leukemi apo qoftë dëni problematik tjetër. Sot institutet e ndryshme punojnë në shumë sëmundje të cilat mund të trajtohen nëpërmjet të marrjes së qelizave AM. Çka do të thotë? Investim kapital. Investim kapital. Do të thonë, në çështë një transplantim i palcës kurrizore kushton mbi 100.000 euro dhe kushte shumë specifike, sterile për një pacient till me 2500 euro. Edhe trajtimi i tyre të kundi me 10.000 euro, ti ke shpëtu jetën tënde. Ai është investimi. Ai konsideron se është koha për një fushat të mirë sensibilizuese, ku populata do ta kupton të rëndësinë kësaj procedure të thjesht, por që rezulton me dobi të pak rahasueshme. Fatmirësisht, gjatë këti viti, thot Jakupi, në repartin ginekologjik të Spitalit të Gostivarit, nuk kam pasur fëmijë të lindur me ndonjë anomali dhe shpreson se në këtë formë do të vazhdoj deri në fund të vitit.